Rikthehemi në studio në këtë pjesë të fundit të dashur miq. Të parafundit. Yes, e cila do të jetë në një farë forme në një strukturë debati, jo, sepse ka ndodhur një situatë në Itali, një vajzë shqiptare me origjinë shqiptare që quhet Heidi, e cila merrte pjesë tek Simotra e Big Brotherit ton, pra te Grande Fratello, me hyrjen dhe me ndryrjen e teatrit në këtë kompeticion, pra në këtë studio për ta tërhequr, për ta marrë me vete, sepse sipas gjykimit të tij dhe të bashkëshortes, ajo ishte duke bërë disa gabime. Dhe gabimi më i rëndësishëm që ta theksojmë për ata që mbase nuk e kanë parë, megjithëse ka bërë në namën, duhet thënë, në rrjetet sociale, skena e babait shqiptar që futet në Grande Fratello për të marrë vajzën. Nuk është Sabiani, ha? Dhe nuk është Sabiani. Okej, kjo është batutë jotja. Desha them faj, le të themi faj në thonjzas, sipas prindit në këtë rast, sipas babait, ishte raporti apo marrëdhënia e krijuar brenda shtëpisë Grande Fratellos me një aktor 47 vjeçar, që ishte shumë i madh. 21 vite më i madh se ajo. Se sa vet Heidi, që është 26 vjeç. Duhet thënë që ka qenë një moment mbase më i klikuari, më i shikuari, më i komentuari, më i komentuari në Itali për sa i përket gjithçka që ka ndodhur sot për sot në gjithë rrugtimin e Grande Fratellos dhe të gjithë banorëve që ndodhen aty. Dhe nëse doni disa shifra, është më shumë se 1 milion. Po, 1 milion klikime. 1 milion klikime ky material. Dhe shumë i komentuar dhe veçanërisht i kritikuar, duhet themi. Shumë prej shikuesve italian kanë kritikuar këtë baba, edhe me faktin mbase ka marrë pak konotacion racist, edhe me faktin që është shqiptar, që ndërhyn tek një vajzë që është majorene. Ne duam të bëjmë një diskutim, nuk e dim nëse do të ketë debat apo jo, po ju prezantoj me njerë të ftuarit, Gjoj Jakaj, pedagogi është me ne, përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit. Kristali e Dragot, ish banori Big Brother dhe... Sot opinionist, opinion bërës. Po. Bobo Vjeri, desha të them, po në fakt e ka Bea Vjeri se bëj shaka, Bea mirë se vjen, e cila është modele, dhe ndërkaq në lidhje të drejtë për drejtë nga Italia, kemi Klajdi Selimin, balerinin e mirë njohur, ju kujtojmë që është fituesi i kategorisë danca në Amicin e Maria dhe Filipit, po edhe shumë e shumë të tjera, nuk i themi do të gjitha, Klajdi, mirë se vjen. Mjaftonë në një që mirë se u gjitha, përshëndetje. Kam përshëndetje që është akuzuar në këtë debat? Po, unë Massimiliano Varese, jemi njohur në prapa kuintave, kemi ndarë, le të themi, skenët një të një program, flasim për Buna Domenica di Maurizio Costanzo, një djalë shumë korekt, shumë i edukuar, shumë i talentuar, pasi a i vjen edhe nga bota e dansit, për te fictionave të shumë që kaluaj të nëry, po nuk duham të zjatim, e thjesht për të kujtuar publikun, Massimiliano Varese është 27 vjeçari aktori, i cili ishte pra kishte njësur këtë mardhënje, nëse mund të quaj kështu. Njoje. Njoje. Thik në zemër, i quajt i zgjedhje gabuar, mamaja nuk të shemë, dhe besoj, do ndalim i ta komentojnë pak edhe mënyrën se si ka reaguar Heidi në atë përbali me babajnë. Po, unë do doja të pysja Klajdin se, me thëmë të drejtën, Klajdi, duke shënë ti ati, besoj ke më shumë detaj dhe më shumë informacion. Ne nuk e kemi ndjekur, unë pak në personalisht, nuk është se e kam ndjekur këtë rrugtim të Heidit. Duat kuptoj këtë shtypjen që ka folur babai i saj. Pra, si ka qënë kjo marrëdhënie shumë shkurt me Massimilianon? Më dhe ka qënë, a i si dhe i keq, apo qëfar? Qëfar ndodhë thë me të? Përsa i përket marrëdhënieve të tyre, brënda shpis, nuk jam futur shumë në brëndësi. Normalisht në të tila rethana ndodhin dhe përplasje, mos marveshje, është normale, ajo është pjesë e lojës, sepse stresi bënd vetën, një brënda, mbyllur me njerëz. Pra, në këtë pikë vështrim, mund të them... Jo, desha them, a ka patur ndo një moment, nuk e di, sharje, ofendime të Massimiliano ndaj Heidit? Ne këtej nuk pa mas karike që fluturonin, as pjata, kështu që nuk e di kjo dhuna dhe kjo shtypja e këti djali ku pas ka qënë, do më thënë. Këtë du të nëjë tregojnë kusa dhe videot e programit vetë, po kjo dhunë, unë ledzova dhe komentet e shumëta që kanë bërë njerëzit, nuk është transmituar, nuk është parë të publiku. Deja do të nërry. Oke, që të hapim diskutimin. Dërsa nga hullumtimet e mija që bëra, pluset e duke petur edhe miqët e mi të cilët jetojnë në Itali, më thanë që e vetëmja problem nëse mund të quajmë që ka qenë midis Massimiliano ose dhe Heidit, ka qenë që Massimiliano ka qenë shumë insistues,
Edhe Heidi nuk është se kishte pranuar ndonjëherë publikisht që po dua të jem në një marrëdhënie me ty etj etj. Ajo ka patur një në një farë mënyrë një refuzim, sepse dhe unë mendoj se ky refuzim ka qenë për të vetmen arsye se ajo e dinte që prindërit e vet e shikonin dhe e ka menduar paraprakisht, domethënë që prindërit e vet ndoshta nuk do ta kenë nuk do ta presin dhe për Massimiliano ka qenë lidhja si ishte krijuar. Nuk ishte lidhje tamam, atë ishte në njohje si për kishte flirt Massimiliano këmbgulte, ndërkohë Heidi ishte domethënë ata thoshin që me gjunë e trupit dukej domethënë që e kishte qep, që nga njëra anë ishte tepër e stepur dhe e tërhequr dhe mendoj se arsyeja kishte një atraksion. E pranoi, e pranoi në videon brapa, që ishte gjithçka shumë e bukur. Edi pse pyes, edhe për të kuptuar çfarë ka ndodhur mes tyre, por edhe për të kujtuar publikun që Alfonso Signorini, që është prezantues i këtij formati, pra i Grande Fratellos, mos gabojmë pas kësaj përballje ta të qartësojmë një gjë tha. Massimiliano nuk ka ushtruar dhun, nuk e ka trajtuar keq Heidi. Këtë tha. Le ta qartësojmë. Pra desha të kuptoj këtë babat të shqetësuar, nëse duke mos ditur dinamikat nga fillimi deri në fund, gjithsesi mund na jemi të gjithë tashmë një koment edhe më pas analizojmë dhe pjesë të tjera. Se je dhe prind. Personalisht e pranova ftesën sapo më bës, sepse për ata që se din dhe smanjofin civin, unë kam qenë opinioniste te Big Brother 1 në Top Channel. Ja, këtë se mba kam bënë. Dhe unë yes, yes, dhe kjo ishte arsyeja që unë e pranova ftesën. E para, edukimi i fëmijës është proces. Nuk mund të shkoj një prind, një baba ose një mama, në moshën që është vajza në Big Brother, ose në Grande Fratello, në moshën asaj, për ti kërkuar llogari dhe për ti thonë, ti nuk duhet shoqërohesh me këtë personazh, nuk duhet të vazhdosh njohjen më gjatë, nuk duhet të bashkjetosh mbase me një grup po të bëj një replik, ai ishte baba i shqetësuar. Më fal, po Klajti ndërhyrja ndjes. Me siguri ka qenë pjesë e lojës, sepse mos të harrojmë misioni principal në atë in quella realtà, domethënë atë realitet. Po. Është loja, pra ajo për mendimin tim ka qenë pjesë e lojës së vajzës. Dhe Massimiliano mund t'jetë rëmbyrë pak, ndoshta ka qënë dhe pjesë e lojës atit, se unë nuk dëgjova atje propozime për martesë, ose do dalim, do bëjmë fëmijë. Mirë, po flasim për tjetër gjë, Klajdi. Për pos lojës, po fletë për babajnë, për një baba që ndërhyrë të një vajzë, për një baba dhe një prind në një moshë të caktuar, nuk mund të, pra edukimi dhe edhe ushtrimi i atyre mendësive që ti ke brenda kokës tënde ushtrohet për vite. Klajdi, vetëm të lutem, duke qenë se je në Skype, vjen zëri me vones. Ta kalojmë ne fjalën që mos kesh këputje. Po. Është një proces. Por siç e shef një prind, nuk e shef një prind tjetër. Siç është njëri fëmijë, nuk është një fëmijë tjetër. Siç është njëri shtet, nuk është shteti tjetër. Do e kishe bër? Pra, nëse një sekond, do e kishe bër, ta vazhdoj pyetjen, pjesën. Nëse ti kuptoje dhe ndjeje që personi në fjalë po e keq trajtonte qoftë edhe psikologjikisht fëmijën tënd, po abuzonte me të. Dhe si ishte vetëdijshme për këtë gjë? Shiko, kur un po i kthehem viteve të mia kur kam shkruar libra për adoleshentët dhe para adoleshentët, dy vajzat e mia më kanë thënë në një moment: "Mami, sa e mirë je për të dhënë këshilla, por ti në familje nuk i zbaton." Kur kthehet nga vetja, është pak e vështirë për të gjykuar ti në gjaketën tënde dhe nën petkun tënd. Gjithmonë ne jemi të aftë për të dhënë këshilla për tjerët, por prandaj po thyes, nuk i zbaton. Kishe bër, nëse do ndjeje që unë që dje kur mora telefonatën, klikova dhe pash edhe komentet, një lloj frustrimi që i është bërë vajzës në kuptimin që ti u detyrove të largosh për shkak të dhunës që ushtroi babai yt psikologjike, imponimit që ai të bëri, dhe këtë nuk duhet ta kisha pranuar, sepse ti nuk jep një model të mirë të vajzës fort, të vajzës që i qëndron mendimeve tua dhe të vajzës që ke treguar që mendon me kokën tënde, jo me kokën e prindërve. Sigurisht nuk kem prindër konservator ose bigoci, thot italianin, të prapa mbetur kur sheh qasjen që vajza ka patur në përjetet sociale për shumë. Absolutisht, nuk duken fare, madje as nga biseda mua nuk mu duk prind konservator. Me gjitha të shtoj diçka, shqiptarët e ikur pas viteve 90 ose në prag viteve 90 dhe që jetojnë në vendet ndryshme evropiane ose botërore, shpesher nga mendësia janë më të prapambetur se shqiptarët e Shqipërisë.
që në këtë pikpamje unë e mbështes Shqipërinë. Që prindërit e Shqipërisë janë më të emancipuar për sa i përket marrëdhënies që krijojnë me vajzat edhe me djemtë. Pra janë përballur me realitetin dhe kanë evoluar, janë gjenerata, po. Dy gjenerata që flasin. Po. Tani dy breza të ndryshëm, po. Po, tani rastet e tilla, jo vetëm që kam të personale, po nuk dua të flas shumë për post-traumën personale që kam ripërsëritur e kam stërthën edhe këtu në vende të tjera. Raste personale janë shumë komplekse, do më thënë, po të analizojmë, po të shikojmë si flasin, për shumbull, shqiptarët në për media, për këtë gjë, janë dy grupe. Është grupi, për shumbull, me figura si Jacqueline, që direkt fajson patriarkën e tjera. Janë grupe pasajt e tjera, që prononcojnë që shumë konservator, babaj po, kishë shumë të drejt, ajo goza duhet përmbajt. Po, existan dhe grupi mesëm, që është në grupi mesëm. Grupi mesëm nuk është dua ta reprezentoj unë, po dua temat të timen. Në këtë rast e nuk dim sa problematike ka qenë ajo femër, e kaluar asaj femërës. Ajo mund të ketë pas shumë, asaj vajzë, më falë. Ajo vajza mund të ketë pas shumë marrëdhënie, shumë problematike që e kanë dëmtuar, se të themi vërtetën, një marrëdhënie që të dëmton shumë, ka konsekuenca tër jetën. Të do më thënë të ka pasoja. Ka shumë pasoja, shumë të dëmshme tër jetën. Ai babai pasaj nga ana tjetër mund të thuash, ok, ka qenë mbi protektiv. Edhe kjo duhet ndaloj, jam shumë dakord. Baba që pretendojnë që janë si pretendojnë të jenë të dashur, që reagojnë, që sillen si të dashur, një fenomen i tillë duhet ndaloj dhe kjo. Ishte e tepërt. Se ti shkatron personalitetin e fëmisë tënd. Ishte e tepërt kërkesa e tij për të u larguar ajo nga Grande Fratello? Dgjoj, ne shikojm aspektin show, ne nuk dim të brendshmet, ne nuk dim se si është sjell ajo vajza në marrëdhënie të tjera, si e kanë, pra ajo si është sjell, domethënë sa kuptova unë. Ajo mund t'i ketë përfshirë familjarët e saj në problematikat e tjera, të cilat ata nuk i kanë përjetuar absolutisht mirë dhe kanë reaguar ata sikur të ishin partneritet me të. Po, për shembull, pastaj vër edhe një gjë tjetër, fal. Kristi, qof vajzë, qof djalë, nuk ka prind që të shikojë në Grande Fratello, Big Brother, një fëmijën e vet ose edhe fëmijën e miqve. Adultin e vet në këtë rast. Edhe fëmijën e miqve apo të miqshave. Mbetet fëmijë derisa të vdesë. Që mua më ka ndodhur personalisht të përjetoj një situatë Big Brother jo mirë me veten time, të vajzës së një mikeshës time, që nuk mërzitet dhe nuk stresohet dhe nuk shqetësohet, por një vajzë 26 vjeqë, ose një djalë 25, 22, 23, nuk mund të futesh prindi. E ditë se nuk ka lidhje mosha e vajzës, kjo është përballë. Jam me njëherë Klajdi, vetëm 2 sekonda. Kjo është përballë se ka shumë rëndësi. Mosha ka shumë rëndësi. Se faktori moshu bë shumë temë, e ta them unë ty me të drejtë pse ka rëndësi. Studime janë bërë që marrëdhënie që fillojnë ose që iniciohen me mosha, me ndryshime shumë më dhaja, kanë më pak përqindje suksesi. Kështu që ne nuk dim as intencionet e atij çunit, atij aktorit italian. Qëllimet e tij. Më fal, nuk dim as qëllimet e tij, kështu që është rast shumë unikal. Okej. Klajdi do të ndryhet me këtë ide apo pjesë? Po Klajdi. Po. Atëherë, unë doja të ktheja pak tek loja, sepse duke qenë pjesë dhe unë një loje të madhe siç është Amici Di Maria De Filippi, duhet të mbajmë pak tek faktori lojë. Dhe pyetja që me të drejtë bëhet ju që a duhet ta kishte nxjerr vajzën. Për mendimin tim, vajzën nuk duhet ta kishte nxjerr. Se unë kam çuduar në një rast të tillë, po pikërisht brenda miqit. Unë kisha maman time dhe vllajin tim të madh Gerin që donin që unë pila nga miqit tu qetësoja dhe babain dhe binjakun tim Eraldin që donin që unë trija atje. Mamaja erdhi bashkë me vllajën e madh për të nxjerr, që unë të qetësoja, nuk i pranova. Pra, sepse unë si lojtar që kam marrë përsipër të hyja të brenda, unë i kam marrë përsipër që të gjitha. Do nuk mund ta lë lojën në mes. Kupton, sigur ata ja ndodhi pak është gjë personale, atë pakën unë mendoj kështu, babai. Mirë, uoth elementi shëndeti nënës. Nuk është se babai tha thjesht po na shqetëson, mami është sëmurit, ta është sëmur mami. Unë kisha, prandaj kam pura si shembull, që edhe unë kisha nënën përballë, merrni në studio bashkë me vllajin, më qante nëna, dil se shumë stres, shumë luftë brenda, më the thash dhe i thash ki durim, sepse këtu me talentin tim diçka do ta bëj dhe di si dyja. Po nëse mos ndalojmë tek unë. Po ti isha unë vend vajzës, do kisha bërë këtë. Atëherë, okay baba, okay mama, ju kërkoj ndjerës për stresin që ju kam sjellur. Po që ju kam shkaktuar, unë ju premtoj që nga ky moment unë pres çfarë do lloj marrëdhënie me personin fjalë, pra me Massimilianon, të ju premtoj, por unë më duhet vazhdoj rrugën time këtu, ju duhet rrini të qetë dhe në momentin që ajo do bënte këtë që i premtonte live prindërve tyre, do të shikonin që do të shfryjnë të topi i tullumbasës shumë shpejt dhe mamaja dhe babai do të qetësonin. Okay.
Kaq e thjeshtë, që kemi të bëjmë me një babat të shqetësuar, kjo është e padiskutueshme. Jam shumë e sigurt që ai qëllimin e vet thellë, domethënë brenda vetes ka patur një qëllim të mirë, sepse sigurisht është baba i vajzës, ama mënyra se si ai e përcolli mesazhin nuk ishte një kërkesë, ishte më shumë si imponim. Neve pam një figurë babai autoritare. Neve në fund madje ai i thotë në shqip, hajde zemër në shtëpi me mua, etj. Kështu që duke hajdit ishte dhe fliste, bërtiste fort, au dridhej dhe duart. Sigurisht, ajo ishte shumë e tensionuar dhe ajo e dinte që në fillim. Pastaj neve vim në familje shqiptare, domethënë historikisht, fjala e babait është ligj. Ka qenë, domethënë, sepse figura e babait është konsiderohet shumë autoritare. Shumë autoritare. Nuk bëhet dysh fjala e babës. Pikërisht, edhe neve vazhdojmë akoma dhe unë njoh edhe raste nga afër në të cilët, domethënë, shumë çifte nuk kanë vazhduar sepse një nga prindrit nuk ka qenë dakord. Edhe kjo mendoj se është akoma fenomen shqetësues në Shqipëri, domethënë. Po, në Shqipëri sigurisht, edhe jashtë sepse vazhdon si fenomen, por që edhe në Shqipëri vazhdon të jetë akoma domethënë një diçka problematike. Jo, varet ku synon, pse për shembull marrëdhëniet që prishen jashtë shtetit janë është përqindje më e madhe se sa në Shqipëri. Për shembull në Belgjikë ndahen njerëzit më shumë se sa në Shqipëri, edhe pse nuk kanë këtë inputin ose këtë mendimin e prindit, kështu që këtu duhet nuancojmë dhe shumë gjëra tjera. Unë besoj që gjithmonë prindri, ideja e prindrit vlen shumë se ai baba përveç se i shqetësuar, nuk më duk aq shumë empatik dhe i shqetësuar për vajzën e vet, sesa më duk i shqetësuar për figurën dhe për, domethënë, për figurën që do lindte kjo vajzë në opinionin e publikut dhe për figurën që do bënte familja e vet në publik, sepse ai përsëriti tha, ky person i tha është më i madh sesa unë mosh, do dalin në pension e këtu pas nesër. Do dalin të dy në pension, kjo ishte batutë. Ai thjesht ai pikante shumë. Domethënë e kuptoj atë. Ky ishte shqetësimi. Ai thjesht, po pra, nuk gjeti ishte shqetësimi, nuk gjeti mënyrën e durë të komunikojë shqetësim dhe ka mundësi, e ka bërë dhe për show. Kristi, mund të të bëj... Ka mundësi, është futur aty brënda, ka gjetur rasin të bëj atë gjën e vetë. A dashur të bëj show, babaj? Absolutisht, ja. Ka mundësi, a i ta ketë bërë për show, nuk dhjetë. Tani, mosaro, jeni një ambient. Më fali një sekund, se e kuptoj që diskutimi është i zjarrit. Deri diku edhe unë si Kristi mendoj që mund ta ketë bërë dhaj për të marrë vëmendje mediatike, publike. Të luash me emocionet e vajzës, e cila dridhej e gjitha, nuk mendoj se ndonjë prind të doj të luaj me fëmijën e vet në atë mënyrë, ajo dridhej. Të lutem, se gjithë thelbi diskutimit është ku prihet, pra ku ndahet shqetësimi i prindit, që tani nuk e mohojmë dot, që ti nëse sheh që fëmia jot dikush po e shfrytëzon, dikush po e manipulon, shqetësohesh, është e pamundur mos shqetësohesh, me pjesën e të ndërhyrit me një fëmijë adult. Unë dua të kuptoj, pa dashur të kthej mbrapsht, sinqerisht, po dua të kuptoj se ti u tregove shumë elegant në Big Brother, po shumë elegant edhe këtë se mohon dot njerëj në botë. Ku, domethënë, ku fitoi, jo ku fitoi mbas se është, pra, ishte pjesa. Ku ti mendove që ishte ndërhyrje më shumë e Sabianit, apo ishte prindi shqetësuar? Pra për ty fitoj, ti mirë kuptove prindin dhe babajin e shqetësuar. Unë atë në... Si, na, pra kishim një ndërhyrje, erdi një babaj dhe një vajzë majorene. Po, absolutisht. Unë në atë situatë jap gjithmonë prioritet... Prindit të shqetësuar. Absolutisht. Pra për ty fitoj prindi shqetësuar. Po. E kuptoj. Edhe, pasaj, arsyet pse, si, mënyra se si u shpre, unë shkëputem nga i problem. Por, unë absolutisht që i dash prioritet. Jo, ja ishte qytetari, ë? Po, absolutisht po. Dikush tjetër mund mos reagonte ashtu. Jo, e di. Dikush tjetër ose një mas dërmuese mund të reagonte në mënyrë shumë arrogante ose shumë. Po, a ka ndikuar për ta spostuar pak bisedën, nëse më lejoni, ë? A ka ndikuar kjo që ka ndodhur në Grande Fratello tek opinioni i mirë dhe shumë i lartë që më në fund shqiptarët mbas 20-30 vitesh kishin fituar në Itali, pra opinioni publik po i godet shqiptarët, apo jo, Klajdi? Po, këtë ta konfirmoj të paktën me sa kam lexuar unë, komente që kam lexuar unë, flas për eksperiencat njëherë personale, ka pasur kritikat shumë, ta faktikisht, ajo që më shtyru më shumë që unë të bëja pjesë e panelit sot, ishte fakti që unë nuk do të kisha pranuar kur atë linjë veprimi dhe atë gjë që ne shqiptarët jemi gjithë kështu. Nuk është e vërtet. Zotria ka përfaqësuar atje vetëm dhe eksklusivisht veten e tij, familjen e tij dhe raportin e tij me vajzën. Dhe që ta themi ndjes, Klajdi, Klajdi, ndjes, do duhet të ndërpres që ta themi se ndje për detyrë. Ne nuk i gjykojmë fare gestin e tij. Ai ka patur arsyet e veta. Thjesht po bëjmë një diskutim të përgjithshëm. Nuk e parajgjykojmë fare gestin e tij. E zotrisë. Unë po ju përcjell këtu çfarë kam lexuar, ëh. Unë nuk i njoh, nuk kam asgjë personale.
Dhe absolutisht jo. Dhe fakti tjetër që kritikonin është kjo çështja e moshës që ai e nënvizoi dy herë. Pra, në një botë evropiane të kulturës së madhe siç është Italia, nuk ekziston ky paragjykim i moshës ose ky nënvizim i faktit. Diferenca e madhe. Sepse, dhe o japim me prova, ne kemi çiftin më të njohur të historisë televizionit italian, që është Maria De Filippi dhe Maurizio Costanzo, të cilit kishin 23 vjetë diferencë. Pra, dhe ajo që ndroj afer doktor Costanzos deri në vdekje. Pra, për çfarë po flasim? Pra, ky fakti në nënvizimin që... Është një shembull, po të jep një shembull, po. Është një shembull, po statistikat, fal, tregojnë komplet të kundërtën. Tregojnë që sa më shumë disonancë ka ose diferencë ka në moshë, sa më shumë rritet shansi ose përqindja të dështojë marrëdhënia, absolutisht. Po, në rastin specifik, dy personat nuk kishin as 5 vjet njohje, as plane për familje dhe për fëmijë mbrapa. Më kupton, mund të ishte thjesht një lojë tyre. Mund të ishte një flirt. Mund të ishte edhe një flirt që mund të konsumohej me përfundimin e Big Brotherit, thua ti. Grande fratesh. Atëherë ti shkruar mund të ishte edhe një lojë. Po fakti është që vajza, okay, për dashurinë të prindit, unë nuk e gjykoj, ka bërë mirë, sepse i qetësoi prindin e saj. Sa i kanë lidhur në komente italianët këtë gjë me shqiptarët? Pra, kanë shënjestruar apo kanë kritikuar babain apo kanë kritikuar mentalitetin shqiptar? Këtë dua të kuptoj. Me sa kam lexuar unë, për të cilë gjithmonë ato që kam lexuar, po, komentet, patjetër. Të rit janë nuk i njoh personat në fjalë. Disa komente kritikonin babajnë dhe mënyrën se si ai e pikturoi Massimilianon, dhe një pjesë tjetër nënvizonte faktin e mentalitetit shqiptar. Tani, kthehemi prapa atje që do zotria ka përfaqësuar vetën e vet dhe familjen e tij, dhe nëse zotria dhe vajza në fjalë janë të lumtur dhe të qetë për se si i quan gjërat, ne jemi që të gjithë lumtur me ta. Edhe Dea është lumtur, besoj. Lumtur. Po dëgjoja pak nga gjitha, se di... Si konkluzion, se imi në fund. E mendoj edhe e kthej edhe nga ana ime, do më thënë, e mendoj si për veten time që, okej, unë do doja shumë që në një situatë të tillë një nga prindrit të ma thoshte një gjysëm fjale, sepse nuk i djetë asë ndoshta vërtet, po shfrytëzosh dhe manipulosh, për tërshë do doja t'ishte bërë një mënyrë më të butë, në mënyrë që edhe ajo... Duke i dhe në apsir vajzës që dhe të merë të vendimit e ajo ta bëzgjedhje, duke i thënë që shiko se unë jam i shqetsuar, sepse e mendoj kështu, për t'i edhi mirë, është zemra jote, unë jam këtu si prindyt, të të mbështes, pavarësisht si përfundon e gjitha kjo. Unë thjesht presoj që ajo vajzat t'jetë mirë edhe ta kaloj. Pa tjetër. Unë mendoj që mbështetja prindërve, qofte mamit, qofte babit, në çdo lloj reality show, është gjëja më e rëndësishme për jetën e atij personi dhe për mënyrën se si do të çojë deri në fund atë loj ose atë sfit që ka njësë... Pra bërë mirë që hyri, por... Forma ishte gabuar. Forma gabuar. E thash dhe në filim. Unë për shumë, unë kam parë dy prindrit e Kristit dhe ka qënë një adhurim për të dy. Ndonë se unë Bertin kam punuar me të dhe njof nga afer, por dhe për mamin, mënyra se si e ka supportuar dhe qasja dhe mbështetja që i ka dhënë, më shdukur mua nga jashtë, si teleshikues, që Kristit i dha krahë. Dhe aji u lumëtërua pas takimit me mamin. Ka shumë rëndësi që në bjallë që vajzë. Forma është personale se gjithë se cili e transmiton si pas njërës vetë. Ajo formë... Edhe Zamjani mbështetje kishte. Tregon pas taj dhunë publika dhe presion psikologjikë. Edhe deri në dhunë, sepse publiku dahet në dy pjesë pas taj dhe ndështën njëri tjetërin. Atë presion nga i cili aji pretendon dhe se po e mbronte, në i farë forme mund të aketu shtruar tek vajza. Sigurisht. Në mënyrën se si e kishte qasën dhe komunikimin, po, dhe mënyrën si dridhej vajza. Po, një lajmë të fundit 10 sekonda, ma të lutem. Një lajmë i fundit flash, thonë që Massimiliano Varese do të ndërmarë një lëvizje legale, që e petë të famacione. Po, të jetë në gjysh, po, prishjet imajit në i farë forme. Zotrim, po, se me siguri për mënyrën e ti. Pra, do të hedhë në gjysh Genti Baçin, babajnë e Hajdit, për prishjet të imajit publik. Ok, interesante. Një fjalit, të vetëm për të mbyllë. Me sa ka lexuar për para në një... Sepse atje zbatohet liqi, se për tishtë në Shqipëri, duhen një 20 vjetë për të... Besoj që kultura e prindërve që reagojnë si dashnor, ose si të dashur, se thash dashnor, më shkoj goja, është shumë dëmtuse, edhe absolutisht janë totalisht kundra. Qartë. Okej.
Tu ta mbyllim, do donim shumë ta vazhdonim se diskutimi është shumë interesant, e rëndësishme është që dhatë mendimet tuaj, se gëllon rrjeti, gëllon pa fund, të gjithë duan të thonë mendimin e tuaj. Joj, Kristi, Gjea, falimderit, Klajdi, në shpallimderit, shumë shëndesit. Ne shkëputemi, nuk ishte pjesë e fundit, kemi edhe një pjesë të fundit pas pas.